Është një prej 4 të arrestuarve nga prokuroria për skandalin e pagave, zotë që ndrojnë një qeli. Gjykata e Tiranës ka liruar 2 punojnës e tatimeve që i nxorën të dhënat nga shteti, si dhe 2 biznesmenët që i blenë ato dhe i shpërndan. Gjyqtari Artan Gjermeni pranoi kërkesën e prokurorisë, e cila parashtroi se punojnësi i IT-së së tatimeve, Eni Qiriako, duhet të lihej në detyrim paraqitje dhe të lirohej nga prangat. Organi akuzës e mbështeti këtë zbutje qëndrimi, në faktin se eksperti e teknologjisë Qiriako kishte bashkëpunuar me drejtësinë dhe kishte treguar se kolegu i saj, Andi Agaraj, i kishte kërkuar që të nxirrte nga sistemi këto të dhëna me argumentin se i duheshin për një punim diplome masteri të cilin ai po ndiqte. Më pas, Agaraj ka kërkuar Qiriakos të formatojë dhe pastrojë kompjuterin që të mos liheshin gjurmë, gjë e cila nuk u shpranuar nga kolegja e tij. Por edhe vetë Agaraj ka qenë bashkëpunues me prokurorët dhe ka treguar se si i kishte shitur të dhënat e pagave tek dy biznesmenët Klodian Sota dhe Endri Ikonomi. Avokati Ikonomi të shprehur se klienti i tij zotëronte një agjenci mikrokredie dhe i ka bler të dhënat me faturë për qëllim të bizneset të tij, pa që në diani se cili ishte burimi i tyre. Por prokuroria nuk është bindur nga këto argumente dhe ka kërkuar detyrim paraqitje vetëm për punojnësin e IT së tatimeve Qiriako, ndërsa për punojnësin tjetër të tatimeve dhe dy biznesmenët ka kërkuar të vazhdojnë të qëndrojnë në burg. Por gjykata e Tiranës vendosi ta zbusë masën edhe për tre të tjerët, duke i lënë në arrest shtëpie. Këta janë deri më tani 4 personat, të cilët prokuroria i ka gjetur se të përfshirë në skandalin e publikimit të të dhënave personale dhe pagave të 694.000 qytetarëve. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.